Vallai, kjo është një çik një kështu çështje sa delikate, po aq edhe sportive për mua, se unë të faktin në natyrën time si Nereid gjithmonë kam qenë dashurinë dhe thjesht të ruaj me fanatizëm atë limitin mos na kapi mosha. Mos na kapi ligji, por për të isha kas, për mua është e rëndësishme që të mos ketë hapësirë në një marrëdhënie të diskutohet mosha. Pra, nëse gjëja vjen shumë natyrshëm, ajo mosha është thjesht një Në mos sot nesër do dalit diku në bisedë sipër. Këtë e them, jo, nuk them në një pyetje drejt për drejt në pjesën e njohjes. Them janë shumë rit elementë të tjerë, shumë kriterë të tjerë që ty nuk të bëjnë fare ta ndjesh atë, edhe nëse ka një diferencë moshe. Të paktën për mua janë gjëra shumë të tjera të rëndësishme, të parët e temperamentit, të një njëjtë ritëm, kundërshtimet, veçantitë, se sa pjesa, sa diferencë. Por unë jam e parimit që një diferencë e vogël mes femrës dhe mashkullit është e nevojshme.